Jo, më më keshë. Jo, jo. E hiq më pejtë. Ha, a hina lahëm, se luke? A hina lahëm, po tham. Paska uj bazë. Oh, këqyre karriken. Me bo masazh. A, a do me bo një masazh shpejt? Hajde kallzëm pak kur je martu, se s'më ke kallzu. S'di shka ko marrë pa unë. Ca e hone, e marte, mërkure, e ejte, e premte, e shtune, e dile, e hone. E mirë. Mirë, si jete? Faleminderit. Do të shpërbleftë gjithmonë. Respekt për ty. Inshallah sa të jesh gjallë, Zoti të shpërblen. Amin, bashkë me juve. Shi. Sta po më pëlqen mu. Mu po më pëlqen sta. E pse të pëlqen ty nuk e di tash. Ah, mashallah. Mashallah, mashallah. Ja, mirë. Mirë, e po perfekt ka. Pas ke ditë me zgjedh. Për hajr. Hajde, pas, po një Mos e qa, mos e qa. Ja, po gjonë me Zotit, shpërbleftë, Zotit të ujë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, fillimisht kërkoj falje për syzet. Jemi në fshatin Drenoc, komuna e Klinës. Këtu mbrapa meje jeton një luke, të cilin e kemi vizituar muaj më parë, ndërsa sot kemi ardhur me e dërgu në një banesë për shkak se këtu ku jeton janë kushtet e rënda dhe kërkesa e saj ka qenë që me qenë afër mjekëve. E ne sot ja kemi realizu bashkë me juve atë kërkesë. Tash na po shkojmë na pja trokasim derën për marrëm. Mirë po fillimisht po shkojmë po bojmë pazar me talet, merr gjanat që asaj i nevojiten. E inshallah veç kemi me gëzu. E unë si gjithmonë ju falenderoj që vazhdoni me gëzu ta njerëz. Zoti ju gëzoftë edhe juve. Mirëmëngjes. A je çu pak e tata. A je mirë. Qa po ban? Mirë, mirë. Qysh po kalon? Kur që i vëlla smut. Smut, qa ki smut? Të në anë të të imaj. Ta në antë? Të në anë. Zoti të ruaj. S'po di as ku me kallzo. Ti a je mirë. Mirë, alhamdulillah. Familjen vetë. Mirë, mirë. A je lodhë. Se na po më ti? Mati vëlla. Po më në pasë 6 muaj jam nëpërmjet. Po, a. Po vëlla, në klin, klin jam bo. Edhe klina po më gjetë. Na, ja të njohin se këtu ujtë je, qysh mos me të njoft. Ja vëlla, se 5 vjetë që jam konë mirë. A, Zoti t'nimoftë, të shëroft. Inshallah me gjithë. E si vjetë jam konë fort. Në gojë jam shku. Na, Dhe i poshtë në gojë jam marrë për çakera, dhe ju në gjithë për pjetë e vesha me ta. Po. A di për qa je marrë, se dhe dim, po. Pa ka shampun, pa pes, E dim, e dim. nuk po besoj, a? A je bo gati me shku anej? Po, valla, e gati. A, ne. Se ti e din që këtë kërkesë e ke bo më aty. Që ti jena pak realist edhe me shikusin na kqyrin, kena kqyr me të gjetë banesë. Po s'kena gjetë, e din edhe ti shumë mirë. Ja, po. Se e din ti ma mirë, se unë e din. Ja, po, po, ku kena vetë, ja. Dhe prej kur kum vizitu, kena kqyr për banesë. Ma e po, vallaj, faleminderit për ti, shumë Zoti t'rujt, ty e familjen, edhe ata si janë mërgimtarët. Amin. Faleminderit shumë, faleminderit për ti shumë. Ja. Nuk po di, inshallah, familjen. Gati e bo? Gati, vallaj. A, ne për para se me shku në banesë, na po shkojna, po bojna një pazar të vogël, i merr dhe sene që duhen, e mu shportën vetë, se ferë që kjo në vynë e qetë në shport, që kjo në vynë e qetë në shport. E, tani shkojna në banesë. A në klina? Në klinë. Në do, ku e do, Veç me të mënu shumë, s'dojna me të mënu. Për shkak që s'ka ke edhe mirë me shëndet. Shumë e mirë, vallai, veç jam. Pak që ato sa të mundëm, i merr do sene që të vynë. To e shty. Po. Një ditë për të tjetër në ditë vjen mirë, kështu kur të vjen mirë. Mm. Keci. Zoti t'rujt. Atëherë edhe ju pshtoni edhe ata jashtë pshtojnë. Ja, ja. S'kan ja, mos thuj ashtu ju. A ke bo të ishat gati po? Po, vallai. Ke që do. Qato i kija? Qëto vallai një nxoft kiri. Aha. Qëto. Ani, ani se tani vina i marrëm, a ban ashtu? Njëherë po shkojna në banesë, tani të kthejnë këtu prap, tani ja paguj një taksi ju qëndi atje. Ani? Ani des. Hajde, njëherë po shkojna thot njëherë. Hajde, ka dole. Qa ki me moth? Që që tu i kom bagazhin. Hajde. Hajde, hepën kërë, ka dole. Hajde, hajde. Mm, a pe ki zhek, se stash u lëshu filteri pak. Që që zhek e ta në bëj më kanë bërë dhe. Hajde. E po, fërë Hajde, pak. Më ka mu shpjat. Kokra në këti, se jam të di cilën me pi, a cilën me lëmë. O, dhe që ato, rato. Kujdes. Dashur njerëz mirë, tash na po shkojmë pe bojmë një mini pazar të vogël, e pastaj po e dërgojmë në banesë, e juve veç ju ftoj me najt edhe me na kqyr, edhe m'u knaqë. Mashallah, po shpejt e dalë. Po, po, veç kam me dalë edhe në... Këta që je smut, do ku pak e smut. Po, jo, këtë me... Pretofta me këshi mranë me këshi. Hane, sot, hane. Ja, ja. Të më imë që ke qikë si s'ka ku më mirë. Mirë e fort, alo. A i ra pëshmen që së irdha atja, ju? Në Qabe që kem. Ja, po, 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 mandore, ku më arë. Hajde, hyp. Hop. Po, po, a ke po atë plak atjere në hyp? Ja, ja, hajde. Pse ti ju? Ja. Hajde. Është lukja prej lukjeve që s'ka nevojë me bojt, se është e furt, alo. Po vjet? 72. Hajde. Ja, Allah, ma prishe që s'hype veç. Jo, po mos i kemi shto. Hajde, si sale. Se me hype. Ja, nisëm marë, për që sale. Ku jena që tash? Jo, Ku? jo, A, në orë. Në ora market, a? po, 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 Hajde, si sale. jo, shumë se po. Qëre, tash ti vetë zgjedh qatë ta dë zemra. Sot në të nëzëma, po neve në prishën, se si jem shumë. Unë veç shofer jam, ha, qa ashtu me bismillah. Hajde. Edhe hetë se në shkujnë damë, dhe jo. Se me që damë. Jo, dam zojna me qu. E, për që jam? Po të paktën për një muj me marr. Ha, keksat a janë keksat. Dham të ki alo, a? Gjithë e lopë. Sa për dana, që ta marr? Ta marr manal që. A, kum qëllu i gatë edhe në. Gjithë i kam tjajtë. Hajde, ka dole, hec mos e gotë. Faleminderit shumë edhe ti aty po më shumë për ti. Mas shumë të atyne faleminderit. Ja, ja, shumë për ti. Atyne, mas shumë të. Zoti i rujt, Tani mu pak se ato ka funi. Zoti i rujt ata Amen, ty e kejve. krejt. Kse ne? Sen ti e të vish po shkojnë për sheqer dhe Jo, jo, hiq mos e goti. nuk shkojnë për sefer. Ka dale, ka dale. Shkojnë dam të në pse mi qo dam ato më Jo, jo, parë. dam, nuk shkojnë pa ecë këtu, kanë afat. Pa marak. Po me pare sefer janë të e Po me pare, po elhamdulillah që peqojnë, për që ta peqojnë ata. Ata piqojnë. Për m'ju gëzu juve. Zoti i rujt e i shpërblet. Amin, amin, Janë amin. ata e ty e Hajde kallzëm pak kur je martu, se s'un ke kallzu. S'di shka ko marra pa unë. Sa vjet, Ti marrë do patose. sa vjet i ke pas? Po s'di vadoje Na? se te. Ke harrua? Sa vjet, po më më vet pam shka ke Kuj hapë. na e more këta? Qa me bo me këta dy? Po jam. Merë me ma shumë? Ec, ec, E, jo. hajde se sajde, hajde, ose hajde. Hajde, po vazhdojnë atë drejt qështu. Hajde një shampon ti. Farat aj, han farat. Ha? Ja, ja, Jo, a? jo. A do kështu diçka? Na i deodorant? Që ti marrë të dyja? Për një, Ku të njerësitesh? një, E përdor ka herë. Po ti me sfigale. Dhe s'm kallzuve, kur je martu s'm kallzuve. Po se di vite në sefer, po. Ha? Qysh me se dhe vitin? Sa vjet i ke pas? 18 vjet. 18. Po. Do me thonë veç një qikë. E ki? Ja, është e martum ja madhe. A, dy qika e ki? Dy qika. Dy qika, okej. Ja, është e madhe. Që ta për sa s'ki nevoj. Më s'po nalet. Na, Rrima. Ja, A për siguri, a i morën për siguri? ja pe marrë valla se. A po dën një komplet, a po dën Ja, ja, ishte. veç 2 a 3? Që po t'i marrë qështu? Vallaj na vynë se po nalet rryma, Një është zoti i shpërblet, po nalet e shpesh. i rujt, Amin. po edhe dam me qu, A ke kqyr atë në banesë, maqinën e kishe? po, Maqinën për tesha. maqinën, kof në rregull. Po në rregull do të me konë. E, do të mi la tani teshat me diçka. Po, po qika në shumë se nis. Na? E një të flak veç fare një zgjedh. Flokëve që zgjedhë që anë çfarë e dush. Hmm. Merre, merre dy të ndoja merre. Hajde se këta s'prishen. Pa merak. Dy qasi merre. Edhe një, qashtu. Edhe i shampon për dur për marrëm. Qashtu. Qa kemi se diçka tjetër? Tjetër, se Hajde, vazhdojna. S'ka tjetër se në tash vi shkojmë anë në. Po, po, veç po sillëm kadal kadale. Dhe me thonë dy qika i paske. Dy. Po. Djem s'ki. Ja, jo. Jo. E kom pas, po më ka pas dek. A po? Po, po. A ka vdek i vogël? I vogël, mas qikës kësaj të madhe se po. Aha. I të ballë. Mhm. Që sa edhe shampunat ka kanë? E, qashtu kadal kadale. Kadale, kadale. E, të spëgutën. Që kja na vynë, duke? Që kja qëre? Për tesha. Të një dhonë e. Një dhonë e, valla. Se unë e përdori, unë i laj teshat vetë. Dhe që ju me durë. Edhe qika merë për e laj. Ha? Edhe qika merë për. E, mirë. Mhm. Qa kemi se diçka tjetër? Aha. Mhm, mhm, mhm. Apo njëna i sanë? Dhe ti je grue, di ma mirë. Për qa janë këtu? Ta vini se në. Ha? A janë për enë? Për indi. Po më po më do këtë qita më. Ja që anej i pasën për enë. Ma të mira janë. Ha. Atë pjesën anej. Hajde kadale. Hajde vllazko, hajde pa marak. Aleikum selam, a je lodh? Mi faleminderit, shiti. A je lodh? A e morëm që to? Allah Zoti shpërblem. Faleminderit, bashkë me juve. Ndihmon. Respekt. Shpo ka lënë? Mirë. A je tu lodha? Ka pak te? Allah ka pak. Gjaleri? Mirë, për Mashallah. T'rujt Zoti. Që që talu ke pe morëm? Për enë? Inshallah Zoti Edhe ato atë me morë? Si a je mirë, mirë. A pe një luken? Po, qika Se tha këtë klina unë një tha. Qika ka punu këto të rija. A po? Po, A, që sa mirë. Valla e mirë be mirë. Ti? Faleminderit, sa jemi një familje në vetë. A në qika, Ka punu 3 vjetë, po më i ka pet morë me punua, kur pa ma mirë, dhe sa ti mendura. po mi pa dhe i fotografim. E, ane. Se jo valla ka je kanë qenë Tani, mirë me ta. se Derën qele pas ka këto. A ki me kalua në ja? Ja, ja vëlla. Zoti shpërbleft, inshallah. Hajde, amen, bashkë me juve, faleminderit shumë. Amen. Hajde, Luke. A, E që sajde? Se ta punë. E, që për këtë. Kadal, kadale. Po këjnë këto që se. Po kryna, ani, na veç pasillëm që të kadal, kadale. Lukën, kur e këna vizitu Lukën, nuk e di sa ku ka që e këna vizitu, dhe me thonë prej ati momentit kena këshyrë për me gjetë banesë, po s'kena gjetë. Jo, jo. Qashtu u konë. Unë i unë s'kom hanë kur gjatë. Jo, jo, po le të din njerëz se Jo, ka jo. kohë e gjatë, e din. Dhe të din se edhe na kena Se në klinë u bo problem me gjetë banesa. S'ka këtu, s'ka Po. këtu, s'ka këtu edhe na kem qyrë. E vërtet. Na dhe ja kum lanë edhe me vëlla, qyrë. E kanë marrë, vëlla, kanë marrë. E, E, luke, luke. qyrë aty, qyrë aty. Që të s'di kush në tha, A, apo shkojmë në Rugovë si vjeta, ja? se di be lukë. Se di, ja. Ah, mm, mm. Që të s'na vynë, që qërë për zotit. Jo, Njerë. Mirë. ish po ecim se jo. Dhe paloma, ti matë dhe paloma? Sa të merri vetë çfarë dush? Zgjadhi vetë. Qa është, merë edhe një, merë. Ja, ja. Se dela fati këtyne. Qërë tërshia ti pasi që të? Zgjedh vetë. Që sajde? S'di, na goxoje në një hanë një dhe. Ha? Që të pas këtë tranguj, kastraveca, tërshi, ato fafaruna. Ish pa paruna s'po ma. Qa, qëtë edhe një, qëtë. S'goxoj një hanë. Ha? Po goxoj. Ja, ja, balde. Hajde. Hajde sa. E që sajde? Pe mishnau? E mishna, veç një kilë suxhuk, e nuk e thanë kështu. Një kilë suxhuk, po, atje do të Atje do të Po klina mishna. Kjo të vynë, Luke. Që kjo, holta. Po, kjo, po. Për ça vynë, kallzom? Që? Për çka është kjo? Po, kjo është me maru speca, suxhukin e shkatën. Ah, okej. Tash e mora vesh. Tash me di pse s'e blejsha. Për veti. A bën për amëlsina me sen? Sen të Jo, a? Jo. Qa po han ti ma shumë? Ma shumë që so shkazi. Ose qa s'po han? Se në hallë shumë. Në po smut, moj. Smut, po s'ki faj, mirë. E, të kur të them kajt të topi të kun të që shki me po mirë. Shmant. Që shki me A të morëm? Merre një. Një, një, hiç më s'ki gardë. Se se mi shqu dam. Jo, bëse s'shkojnë dam. Jo, se tash ki me kthy, tash ki me shku në qytet. Edhe ki mjekun afër ato. Një, jo, faleminderit. Nuk ka pas. Djath. Djath, a dënë djath. Ua, djathi kësur. A ta marrëm sto, djathi bardhë? Jo, po e madhe, e madhe. E madhe? Ku ka ma vogël, e? Ani, hajt. Sa është? Ah, mirë është. Hajde, ka dole. Kujdes, shpina. Ah, mirë është. Ah, a hina lahëm, se luke. A hina lahëm, po tham. Pas ka ujë bazë. Si pishinë ka. Ha, E të shtë, apo do diçka? Jo. Pse? Jo, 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 se unë zi, pa se zi, kumpira, A je lodh? Nuk të qes ka mirë, pa merak. Qa po don Luke, kallzoj? Dhe mirë, të së gjokë, një pikë së gjokë të stokit për i. Dy kila japja. Jo, se të. Dy, dy, se kjo u mejt, veç në nesh u mejt. Ta zhek dhe të me shumë dysh. Nuk të thonë një, jo. A do naj pulë pas ka qëtu? Luke? Borim. E, Luke, Luke. Ka punu këtu që ka punu vjetë. Qa po thu? Ka punu këtu. Po, kënë çfarë, çfarë sektori ka punu? Njerë të punu. Na. Të i vjetë në lejë ka punu. U, pashteta, me ta mona e pashtet? Se ti marrë. Po, Hajde. Qëto sanat a bën këta të firmës po thonë mja lanë. Ka me bo? Qëto me na lanë neve. Mja A, jo me krya? Po, nëse po. Ban. Nura Marketi po thot lena neve me kry, s'dojnë me na lanë me pagu. Pronor. Që dura? Ban selam për hire, për hire si ka punuar në çika këtë, na. Shumë respekt. Unë i thashë. Tash po t'i mushëm 5 shpurta, masi kam i pagu këta. Sa që nevojitet. Hajde, po, faleminderit. Zoti shpërbleftë. Amin, bashkë me juve, faleminderit shumë. Alti, qa me ta me modë dhe pashteta, a? Pesh, a han peshqe? S'ka hola, s'ka. Ja, s'kan hola. Ja, nashta edhe kanë. Po ti ja jek. Hajde. Ja, ja, s'plas, ja, ja. Hajde të zgjedhim ato pashtetat, që e bidan. E, Luke, tash po të mu shumë mirë, tash. Që se ne? Argeta. E, hani të bërë, bërë. Hajde se... Hajde se s'prishin këto, pa marak. Qa ka diçka tjetër ishte? Naj pula e dan? S'ka, më po E shtim që grifer? Po, po, mi. A se tash mas e kena për këtu e të mu shumë mirë tash Luke. Ai gore, ai gore Luke. Hmm, hajde, ka dole. Qa ka që të? Të edhe ma mirë. Jo, nësë, një po. Mirë është blum pas tash atë. Kulën e të mua me të besoj. Ah, qashe, a? Po si kum këqyra se të ava dalë. Po s'ka interesu kënjë. Jo, a? Pse s'ka interesu? Veç shka jam hinë për së gjope me për këso, edhe kënjë në sëlon, dhe po, se i bike qika në kështu. A, së gjokë pa ma shumë? Jo, po punoj, ka i bike shka kesh nevojë. A, Po, sa, hajde ka dole. Hajde shkojmë qështu një herë. Sillemi. My chips. Me patligjan këtë që? Jo, unë po këqyri me spec. Me spec? A, e dje këta? Që ku janë anej me spec? Qëta? Ja, cillu anej. Hajt, hajt, cillu, cillu. Edhe pak. Qoj që ata të kuqtë. Qato, qato, qërë, përpora. A janë me spec? Merre, merre dy a tre. Që çajin ku e ki? A pin çaj? Po qysh? Po. A se këna morri qa? S'ka të që. Po me kallëzu. Faleminderit. Kem të harru për pak. Kryesorin. Çaj murra, a? Sa çaj ai penditje? Ja, s'ke vita është tre. Në të Tre? A, taman. Zgjedh. Fonta. Merre që se, provu një. Jo, jo. Coca-Cola. Coca-Cola. Ashtë, e bof mirë. Që të e pasëm vegetën. Qesëm dy qështu. Ka dale. Supa. A të tjera? A janë knusit. Ja të lupës kërkon se. E, ja, të knusit. Hajde se. Knusit. Jo, jo, që tash i gjojna na pa marak. Që zell sa dhe shpageta paske. Kom shpageta. Ki shpageta? Po. Okej, që makarona ti pastaj sajde? Edhe makarona ka. Po ani dhe se të nuk shkojmë poshtë, mos tani. Zell vetë çfarë bidon. E, luke, luke. Hajde. Çajin e morre. Okej. E, me luke. Nuk e di, ashta me 5-6 luke jem dalë qështu që kum bo pazar. E që është veni i parë është, që na tha janë të pagume. E, Që? këta, S'pi përmeni ato marketet e mdhoja që e kanë emnin, po që, sa me pak njeri fiton kështu, me me Atë respektin. Me nuar mirën. Po, qëro rizin ku e ki, më shumë riz. Ducato di Mantua. Qëte, qëte, që ma bo më njo? Jo, jo, se Qëti edhe dy. Edhe njo. Sa është të vërë Apo më në lexon hala, po? Në këshia atë mirë. Ja të mirë, të mirë, tha. Pa marak. Edhe kur të shtesh orizin, më thirë, për darkë. Po hajde se... se... e, që ashtu pas ke Olexin e. Edhe këta, që është e ka këta? Ufull, da. Ufull, po. Këta për shka? Utë ja, ti e din atë. Për qa është? Për salat. Për sallatë, po dhe. Merre, ulli, merr. Jo, se për si jam së më ja nuk kem hu. Ha? Ja, ja, mirë, ja, e fort, ja, alo. Jo, jo, edhe me sefer jam luk. 72, the. 72 ish, Mashallah. si vjetë. Në nëzia më të qo. Si vjetë më s'më pas konë qika, si të 50. No. Mm. Pare që shto ina. Ndjath. Pasol? A, pasol. Mos më dëshpro te pasuli. Merri trija kotra. Do të është me të verdhë, pos... Të verdhë? Në kese të verdha? Që ta kë ka së për momentin? Jo, të mirë është edhe këta. Ja. Ah. Që supat, sa të kërkan. Hin të qanej. Vazhdo pri. Po. Gjoje, ku janë me gjela, me qa doshte? Me gjela. Sup gjelja. Qërë ma nej do të me konë. Ha, që gjelin e gjetëm. Mosh, mosh e alo. Ti veç për 4 ditë murre. Për 4 ditë murre. Ja, luka, ja. Që e banëm një javë. Një javë me pi supë. Qa e hone, e marte, mërkure, ejte, premte, e shtune, e dile, e hone. Që edhe për një javë tjetër. Mm. Këto atë dim sa dhe, qëri? Bibernat, ketchup. Ki biberna, ane? Ki, ki. Sto, a kem njerë të sajtë më duket, a? A ju, që e pasul kaltër ku pas ka ato, a përshe? Që? Që ku është ta pushë? Që ata? Ka për ditë. Hajde. E, lukja jonë e mirë. Pa po më këshyrë në erë, ajo a? Pa po më këshyrë në erë, në telefon, ajo a? O, do i pa nga. Ha? Ti ti asi si baterinë gjatë. Po, a? Po, që ko ka shku se që ko ka shku. Ku jem konë herën e fundit, Erdin? Macedoni, do. Macedoni, ja, Macedoni, jem konë. Që një muj. Së më pas të qyrë më ti, ha, hajde sa dhe. Kafe me luke. Zedha një vetë. Hmm, sa është? Qojnat. Merr qojna. Ne kam me lica nej. Qa dush. Ah, dy merre. Qa është? Hajde. Mos harrojna najsen bazike që është. Sheqeri, nevojnë. Po sheqeri. Po, që tash e gjojna. Gjojna, besoj e gjojna. Qumështin e. Në longja, dëm ropa? Ja, bërë jena to. Ha? Bërë. Vish me gaz ke marrë. Shka? Pije me gaz ke marrë, longje s'ke marrë. Që ku i kim ropa aty nëse dënë? Ja, ja, që to, në i pije. E, me gaz e pina? Oj, luke. E, ja, ba, mu ka thonë natë. Kush të ka afru? E gjeli. Ja, ja. E me e re, alo. Hajde, të thënë. Hajde, hajde, hajde. E, po, po, për t'jesh smuk. S'ka. Hajde, hajde, që sajde? Të të sens. Në e, në aty e lyp ato, sheqerin, Po, sheqerin. sheqerin e krypen e vojnë. A dënë amël diçka me ongër? Ja, Në çokoladë. Po, jam. Që është të kuj? Zedhe, zedhe. Po, se, ja, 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 peharë, që Qa është? Fort. Zedhe një, zedhe. Që ke po duket e mirë? Që kjo, A, e po, kjo pas. e. Pitreka e në originale, qa? Po, s'ka kësi me keke ite, po që ta. A. Ha. Qështo, a dan diçka për këtyre? Me çaj shkojnë? Po, një po. Dhe si ta pasulin nga bova se mora kësi. Jo, s'ke gabu, ja. A, që ku e pasëm vojnë atje? Po që të jam në kështu. Mhm. Sheqeri. A, kështu e Coca-Cola-t. A pe njeh atë lukën që e ka një lupë? Po. A, aja e ka marrë Coca-Cola fort. Po. Tash të na kqyrë, sigurt. Ti baj selam, luke! S'ka një aja ka lupën të... Po, po, veç, ja, lupën e kqyri veç tani. Rrena ja, dhe... Merr vaj sa dush vetë. Që ku i ki kësade? Veç zgjedhi tuna cilat janë. Cila është kjo? Është e jonja, ajo. Premium Oil. Më të mirë. 860, është 860 e Serbisë, a? Çka? Po, po, e Serbisë është. Ja, këto s'pi marrim, Luke. Këto tjera, kjo Kjo tjera. Cila në murë ti? E kjo s'është. Vendi i origjinës Republika e Maqedonisë së Veriut. Cila ke? Qëto. Që është? Hajde. Hajde, ka dalja. Hajde. Pa, pa, pa. Hmm, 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 hmm. Qa po dëmë për pembe me marrë? Qa po të hahet diçka? Ha, dardha? Ha, veç pak, marrë kese është. Që është, ha, ranë fletë. Dardha po dana? Moshe? Qa është të bëlluke? A, bën, bën. E. Zë, zë, të qa dush ato? Pjeshka dan? Keve? Është një buta. Ha? Buta. Buta? Thuhet buta ka kanë. Qa të forta i kishë të? Nektarina, ata? E, po, po, po. Këtu të të thejnë dhamë me këto. Po, edhe një. Ja, ja, nëse, e përdor thikën. Jo, një të fortë, jo. Jo, me mërgimtarë. Që, ja, si jam mërgimtarë në. Shie. Kosovar. E mirë. Mirë, si jeti. Faleminderit. Do të shpërbleftë gjithmonë. Respekt për ty. Inshallah sa të jesh gjallë, Zoti të shpërblen. Amin, bashkë me juve. Shie. E mirë. A për një, a? Po, kush i bashkë dhe dhe dhe. Po, a, që të ndërnati, a? Kush e kam, po. A, mashallah. Se ki kush i ke mo? Për shë Zotit të nalë, ka për që të bëhë të ka që udhës. Po, po, Gjinja mirë po të zanë. Ju shpërbleftë Zoti. Po, Allah. Faleminderit për të në të. Jena të qunë në banesë në Klinë. Po, a? Ta është të largohet pak vis. Shkon të ka herë vizitan. Spritan. Po, më, po, më. Pa, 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 pa. Herë pas. Amin, bashkë me ty. Shumë respekt, ej. Mos më lasë shumë. Po. Po, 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 si të jere, A ta qesë në hajtë, sëre. Po, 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 se ka tano, të ma mirë. Po, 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 po. Se e fshin. Po, po, që shtë. Afro më nga atë shtë. Mirë është. E, bërë. Të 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 A i pipën, a dan? Ja, ja. Jo, a? A, As pipën, as hudrat, a i hanë hudrat? hudrët. Po, Ja, që ku ki? Nga të fshin. Hudrat, kush i hanë këta që kanë problem me shtypja, me, me Me sena? shtypje. Ti s'ki problem me shtypje? Ja, jo. jo. Merë vezë. Problem. Që ku i ki kotijat këtu? A ke mojt pula në erë? Po, vallai. Po, s'të ku e kom? Kur jam po në fort, po. Po, merr, merr, alo, merr. Ja, ja, po. Merr, merr të visë për një ditë i morë. Po, në një ditë, po. Shtene, shtene edhe dy, hajt. Merr edhe dy kutia. Edhe një. Hajde, hetrik. Ah, qa është? Patligjona. Kastraveca, speca. Ha? S'gëgjoj mi hanë me patligjona. Si hanë, ha? Specat, a i hanë specat? Mirë, kemë ka thonë. Që të ka thonë miku? Patligjona s'gëgjoj, që je... Shtë... Që shtu në alergji. A, alergji në patligjona. Mm, alergji e re që kjo. Që janë këta, sëmburka? Jo, këta janë babu. Pe ta bini kese. A ka qëtë? Shtë një vetë. Zbë, E shumë ka punu me e qitë të të Dhe jo marto. Mm, hap, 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 hap. Le, le, le. Që e më sa shpejt. Ja, bërë, bërë. Ha, të qajtë i moti atje. Merë të këqërë që a ki nevojë të se sen. Hello. Si, hey, mirë. Ciao, man. Hajde, Luki. E, tash vish të sheqer. Buk, a da buk, për sot. Jo, po, po, po. Ha, qa ashtu, up. A, Cëllë që të, mill? Ja, mill ka. Ki milla? Po, po. Sigurt? Sigurt, edhe. 100%? 100%, edhe jo me të kallëzu, mill. Ja, nuk kam bërë, po. Që edhe sheqerin ku e pasëm, që sa dhe më duket. Veç pak. Veç pak, Luke. Kripa. Mhm. Kryp, kryp. Ku është sheqeri? A pe sheh sheqerin, Albin? Sheqer kokër paska. Qa, qa, sheqer, qa? E pas ashtu. Hmm, hajde se sa të silu. Na ka me të... Kep, a dhe, a të vynë kept? Po se... Dush m'ja prej pasulit. Po jo, do të më... Pasuli pa kep s'bohet. Hajde. Naj lakën, a do naj lakën? Ja, do të një. Ju. Hajde, sare. Veç... Qumështi na ka metë. Qumështi na pos atje. Ka gja fell. Na i mollë se murra, a? A do një akullore sash me hongër? Ja, s'guxoj pi dhëm. Pe kujna s'guxon? Pi dhëm. Pse i ke ngjitë Sasha? Ngjitën. Po çakolidet janë ngjitën. Pi hinë shtë në në si ishtë një të një punë. Na. Jo, bile më dhe dhëm më së ndahën. Po, jam shto. S'mu bile më dhëm më Hajtë se e kena një edhe më të prirë dhamë të ndejqëm edhe dhamë. E kena dini dentin. Qito, kjo, a, mirë kjo është. A? Mirë ke mirë. Ja, a pe një dini dentin a? Po. Ku është ai? Qito të... Ja, ja, sa është ai. Po, po. Ja, nuk e di, olla e ka në Klinë ai jo ai. Në Prishtinë e di që e ka, edhe në Podujevë. Klinë e ka. Po thua? Po. Pse dhe po më shte me thirrë në telefon me vetë. Se s'jam i sigurt. Që që kujtoj janë edhe në Klinë. Qysh emnin e ka? Më më të kujtojnë. Qysh e ka klinika emnin? Unë po tham Dini Dent. Dini Dent? Po. Dhe ja këtë tjetër. Ja tjetër të jetë. Të e kesh kuptuj. Dini Dent, do është me qelë edhe në Klinë. A pe sheh që Luka ka menu që e ki në Klinë. Në shkrion Të thëjnë ale të qelë edhe në ordinancë. Më duket që e kujton. Po më duket. Merre me një kullur aje? Ja, s'e gjaj, Pse më re? Jo, jo. Laditesh pak? Jo, më merë, merë ujtë gojën. A po do më nëjë sen, a të ka mbet nëjë sen? Se, mos ka mbet. Sigurt? Sigurt. 100%? Të në 100% krejt janë krejt. A, çfarë adapterit fort, 100%. Krejt Hajde. s'ka ma kurgjo. A ina që to? Hajde që to? Mirëmëngjes, a jeni mirë? Hajde, Luke, mos u ngut, ka dalade. Çfarë frizure këqyre më? Ka... Qa s'po qesin? Hajde, stale. A je lodh? A je mirë? A je lodh, a je mirë. Shka që nej? Jo, jo, vishtë të janë A do syza, a ki syza? Ha? Miru syt pak. Si është vishtë të janë po shkojmë. Te isha s'po don kurgjo? Ja, ja. Pse? Kam boll se fja Ki boll? Alhamdulillah. E, jargana s'kam. Hajde, te jargana shkojna pra. Që ku janë anej? Dhe ela, na i teshë do me ma luke. Çadër, a ki? Për shi, çadër. Po bëse fe, që çadër nuk është. Hajde. Shumë po. Qaq sa. Ja dan një qefe. Po, na i pëshirë. Që zgjedhe dhe pëshkira njerë. Zgjedhe vetë çfarë dush. Hmm, që në gjyrën e qika më njerë. Që i plak. Da. Hajde. I fshi unë me këta, e me ata. Po. Mari. Mhm. Po thot Luku, se ta më zonë në urë. Ja, kjo po na nxan rrugën neve, po na pengon. Na ma shpejt i këshum kry. Që jargona ku paska? Hmm. A ka nisha? Nisha? Të vetim ato ku janë ato. Mm, që ta të mlaj ka kanë. Po më shkojna. Po dashta me vetë që të Qa shqyrëm? Mhm, mhm, mhm. Të pikëshyrëm na. Qebe, ata qebe njerë. Një qebe ata morëm. Që këshyre bëjë se fe në gjyrën pak më. Ane, zeta vetë çfarë dush. E, po shka din plakët e lukë. Një jastak ata morëm. Luke? Një jastak? Po, valla, po. Hajde, inshallah, s'pjellzaj. Pa të vinë ato, ato, po. Ja, ja, po kam qef mos m'ja rrëzu se. Ha, ja, mirë, mirë. Shtum. Në do t'ja këshyri të në gjyrë. Qyra, qyra. E, ti shkon qika, ma i lukë. Po shka di jo me kohë. Në të në mërë që është A po duket be një? Po, boll e mirë këka valla. A janë nisha? Ja, kjo qebe është. Po ti po nish. Po, ajtë s'ka lidhje, nish e dysh. Kjo që jam mundze me ta dimni. Po, po, po. E, t'ja nish. E, që ta do të me konë. Qa është të qysh për lipti, ma të vogël. Sta jargona. Tash nuk më lëllën ti vetë ose femën jargan. Hmm, që që kjo është? Nish. Po, po, nish. E, Nish pik 5. Hmm. Hajde, hajde, hajde. Silo, silo, silo. Silo, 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 silo. Ha, ha, ku i na o luke. Ah. Qërë, qërë, të gjellën e jo. Edhe gjezë pas ke push për kafe. Po, këtë i ka shtin ato gjeze bëdallën. Ha? I ka shtin në këta. Edhe, po, Zelle. Nëse me, nëse bëtare, një shtin. Me zgjedhë unë t'i kisha marrë qita. Sa po më pëlqen mu. Mu po më pëlqen qita. E që të pëlqen ty nuk e di tash. Jo, jo. Po i në shtenë, shta. Jo, do të të më rejë. A? Që janë sa dojnë. A, kanë të mirë? Po. Ama të sesët. Që të që Merra në gjezve që ato për kafe. E, më jo. Si të më pi kofra të s'kem të ditë kënë të shko. Me lokët këqyri të marrë dhe i të ngjere. Marre, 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 heq mustanin, që? Po, marre, po marre. Ja, si kjetë të marrë të. A, tash. Këto është në pasurin tash. E kup ketë. Shumë do jate të sënë të do. Hajde. Gota, atë vinë gota. Zedhe një por. Se të vjen mysafiri inshallah në kush. Po i një oshe. Qaj kujshia të vjen që ta kum pusht atje. Tonë janë kujshi vallaj. A po di mi marrë se ferë. A? A po di se Të mira kë kanë. qeti. Qetë që atë. Trep. Hajde. E më lukë, inshallah të atë në zoti me najnusi. Amin. Të mirë. Të mirë, shumë të mira. Naj pjatë? Vallaj. Zdia ka kësi më të shtembe. Që paske tulifare edhe kësaj dhe paske. E po, Sta për supë më në merë. për son. Që atë supa që ti bletëm. Qeshti që atë se vallaj. Hajde, inshallah, s'na bjen. Ja, ja, këta Ma të thella bidana? Po me ha ashtu, Po, po, po të kuptoj në çfarë bidana. fasola që është thonë. Çka është aman e fell? Ta unë i thejë se fekot i lanë. I then? Më pështojnë më, Jo, mos e s'psojnë. qita E, shkojnë. qa, sa tu kanë të mira. A janë kështu pu, Po, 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 po. pasoli. Për pasol vash. Po. Në sugjok bile. Se është. E do është tani, ku janë më ato qika, Këta qika? që to se punojnë që to. Ja, ja, qa po të vynë aty? Do është me vetë, a, a ka në vllak për këta. A, në vllak, po, ka që atje. Sa shka e marrën? Jo lokë ballë, po marrë si mu që ditë, që ko marrën. Paske. Ja, ma vesh qikës në marrë. Qikës? Po, Anë që të merë? se jo më më keshën. Jo, jo, e hiq më pejtë, shkon 70 vjetë e për qesë këtë ketë. Qikës, kur janë gjyrat? Po të më banë edhe pa dhe, A ke po shët galicën e në foto? pa ka shkitë. A? Luke, Po, vëlla e kom po, po tash nuk, nuk po shoh. që është atë galica live? Që është? Aj, zot, aj, zot. Ik më, ish më. Ka gjatë bërneshi kështu. Jo, vëlla, po t'ja s'po më sheh që që më bëhet. A të vinë këpuca? Ja, ja, kam. A je sigurt? Po, vëlla. Mira e ki? Mira, i kam e. Po, këpuca, po të këshyri një qikë që sa e kam të konauti Dhe ma që një sa graj. ma gjanë është. Qërape, a të vinë qërape? Ma qaro, po, po, po. Merre. Rrep, a të vinë rrep? Rrep. Kam një lidhë. Kam në lidhë. Te isha për Tash qika nuk pi lidhe me rripa. Që A kena pra, qëto, a? Se kjo gabonicë se. Jo, bre. Për një, a? Valloj, legjendi Luke. Shi. E, pra qikën e madhe. Po, a? A da pej make-upit në kësan? Pej make-up, a dën? Jo. Jo, a? Qërë sa dy peshkira i ka? Na e krahën atë vinë? Mi krej flakt. Që që të paske, qërë? Qërë? Ti qikën. Jo, jo, që. Ha, Qa ato, qo atje? Se që harrova të ta. Ja, s'harroj une. Ja, Luke. E i të në të luke. Ja, dhe, të i të po harrojnë boll, valla. Po ti pa 70 noviq. Shkot në në si dirma. Gjoja që ato që për lypë. E, o Luke, Luke. A, s'pasi. Po se kam të në me tu. A. Ja, bëse s'ku mërë me tu. Me me tu si. Dhe me qebe, vi që ta gjëgyma. A, tash ki, ki më kënaqë qaj të prit tash. Që pe prejsën bëjsa ta bjenë edhe që ato. Ti the po dal një ditë për qajs. Ja, im konë shumë zonë, im konë. Me marrë atë familjimin. Tash e marrëm vina ta bojna për haj banesën atë. Na preti, qaj na qetë, pasul. Kur doni. Ore, tana të... Si, në këtë numën e qikësën. Po, po, në qato. Se kjo është me parë. Pa marak. me parë mos me thira. Jo, jo, po nuk... Mos me hargjua. Mos me hargju, mos aj me vi. Ja, tash janë bo ofertat. Po, jo, po ja bën ofertën. A s'po të qonë durës me vete e qa? Jo, me Apo të me marrë një? Po, pra të loja dhe Lukës dhije në me. Në ko qika në rëshë. A ta morëm që ato? Që ato kjerë që ti? Me hipa? Po dhe, a hip? Me sa mi pas pas më zhdjerë këtë poshtë. Po dhe? Kur shkoj shapo në këqin. Që erdhe? Që erdhe? Hajde, Luke, a ikim? Po, vëllai. A shkojna me leftë atje? Oh, këqyre karriken, me bo masazh. A, a dhe me bo një masazh shpejt? Jo, e luke, A? me masazh. Na dalë për pora, të të thiri liftin. Ja, me djali i ri është s'lodhet kë. Rabat e kena. Vazhda, Luke. Hajde. Mos u tut. Hajde, hajde, hajde. Ne ka vazhdin. Qështu, dhe prej ku më nxava. Qështu. Hmm. Moje, Luke. Moje mirë. Jo, Hajde, dalëm ka dalë që ne. yes. Sa dhe kena me dalë, për para. Që sa dhe, Po. po. Që po. Vazhda ti, vazhda, se i gra janë. Del. A më priti s'më më në që vetën. ja, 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 vetë e fort ja lo, po veç e mësu mu ankuse. Jo, pa jo, pa jo. Ta shë kom, Na? kom shumë që. Ja, ja, alo, ja. Edhe pak, ja. Edhe një 200 vjetë, po dhe tani. Ha? A janë ballë? Që që në në një vjetën e kom bërë. Edhe so? Edhe një vjetë bërë e kom. Edhe një vjetë? Ja, edhe një vjetë. Pak, ho. Dolëm diell. Merri syzat, në gjithë. Që është Se të my dilli, merri merri? Jo, pa jo, pa. Ani, hajde. Se më keshën gjumë. Ku është kesh? Jo, mos guxoj me të kesh kush. Jo, së në kështu ka gjani faqere e kam që... Ta... Që erën po, po njeri mirë. Dashur njerëz mirë, e falenderojna Nora Marketin, është marketi i parë prej këtë marketeve që kena shku në Kosovë, edhe që tha s'keni nevojë me pagu. Që, çfarë detaj i vogël, po që për neve është shumë i rëndësishëm, për shkak se detajet e vogla janë gjithmonë të rëndësishme. Na tash po hipëm në veturë, e po shkojna në banesë, po vendosim Lukën, na veç që ftojna me nejt, e nëse një të pi çaj, veç përzine. Dashur njerëz mirë, tash veç kena mbri te veni ku kena me e çu Lukën, te banesa. Hajde zonja Ojne. Hajde. Prina se te e di venin ma mirë. Hajde ka dole. Ai përshëndete pak, a? Mirë e bone. Ah, hajde. Kati i katër, a? Ku e kena liftin, që ka më duhet? Hajde, Luke. Urdhna. Urdhna. Edhe urdhna Seferi i dashur. Katësh. Që, që ka që paske, veç me i, edhe me prek numrin Po 4. që të qysh? Ha? Që të po e prek e kom. Veç atë pullën, jashtë. Të një vish të të katën. Po, veç ato. Edhe këtu 4, s'paske kur gjë ma shumë. Hajde, cila është? Hajde, me bismillah. Bismillah. Tin ka dale, qa është? Hajde, hop. A kena dritë që të? Jo. Po, po vazhdojna. Ha? Alo? Ha? Që edhe po të meqëm me kam kamermanin, bre. Ha, mashallah. Mashallah, mashallah. Ja, mirë. Mirë, po perfekt ka. Pas ke ditë me zgjidh. Ulu. Pak puna le. Ja, bre mjeta pa thirë qikën, bre se ka. Pse? Në anë me sokot, me sokot se ka ma arë se e tha ma të bos. Ja, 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 që ja thrasim telefon. sa. Me sokot thuj se vjen kë djali e bjen, thuj lukën edhe. Ta më që ja thrasim në mënyrë. Le të thrasim, e? Merre ti që to, e kallëzoja banesën. Kamermani, thuj që kjo kuzhina, që të banja. Me që ta, Ja se po, sa t'je hesni. Më sokot thuj se vjen kë lukë të një vjen. Pa mëra. Që, që to është kuzhina, këto frigoriferi, E pse thas frigoriferi? pse ajo qika, Tash kena me mush. o dalën se fel, Tash e mushim, tash. to kreti ka mobilet, me kauqa, me tana, komplet, to Televizorin e paske. televizori, vetrina e me lanë televizorin, Pse pas ta ditë që është për ata. e po, tash televizori është krejtu, po rrjeti nëse fes di qysh m'ja bo. Hajde, e lidhë më ato, pa mëra. Që luke këto banje, maqina, në rregullojt, krejtu me, me banje të rregull, me mje, me maqinë, me tana janë. Bojler, në rregull, kur banesa ka në rregull, tash për sa ka në sen shtonën, nuk muj me ditë kjo dhoma, Nuk i me flajt, ka zanë. po që krevetin një, Po. ky bashni, Veç të në qito me flajt, e. Luke, Hm. ti me flajt sot mollin. që Armani për jargona këto dallapat për tesha. Aha. I ka krejt këto mi palu teshat, këto për jargona fijuk i ish për shkalojnë që ju vynë këto në qika ose po dalin. Se ashtu kushtet i ki ma të mira se qysh e kom atje, po ma e mira, ma e mira është që tash e ki mjekun afër. Që kjo kon kërkesa jote e vetme. Qyre fërkesa edhe në fillim të kom hanë, Po. se në banjën e kishit rregullu, në rregull. Po. Po mjekin për loke, mjekin. Larg, po qashtu. Që Tash e ki tash, afër. kur të kthehem me qik, vish do të mi pi që ato një kokër si e kam me orë, edhe më shku me marrë ushqimin, Amin. të ndorë. Hajde, por ato Për që ata të kom hanë. po ulëm pak. Që jo kërkesë o kanë, e si banesa në rregull. Ma mirë nuk do të më kanë. Me tana i ka, me maqinë, me bojler, me banjë, me dhoma, saloni qëri i ka këtu krejt. Kauqat, televizori, Po, për me qashtu. dalin kur. A, dhe balkonin e paska. Po, po, është. Da sus. Bën bashin. Që këtu për me dalë, tha. Bën me lukën ballkan pak. Që tesha, tha, Ah, këtu. tash e bën cigaren këtë atë. Atëherë edhe po, që nga anë po, sa aty në salon nuk bën një bo saloni. Krejti pas ka tela tash janë, të asaj qikës nuk e di. Këta telat nuk i ka marrë në shtale, këta të pija ti ka pas, më ka kalzua ditë. Luka tavolinën, ditë një copë të pi, një në aty në dhomë, tha janë si kumprane, hashani loke. Nuk ka gale, ato janë toha ti merë. Dhe më thonë, këtë ca po mungoj këtu. Jo, pa, jo, s'po mungoj ka hiç. Që nxemin e paske qëtu. Po, Pas ama ajo qika nuk e kom përdor. Se ka përdorur. Veç që ka që Po kish, që e paske edhe tjetrën ato. i kish pas një nxemi, s'ka pas nevojë. tha. Okej, anë Se nxet, nxet, tha u bajke, Ule luke pak. nuk ka pas nevojë ha mi përdor. Ti tha qysh do, tha zhja. Por s'ke mirë, thjone s'në ardhë hiq. Për hajrë. Hajrë pas, për një Mos e qa, mos e qa. Ja kujtojnë, Zotit shpërbleftë, Zotit të ujtë. Amin. Luka, ata atje, mërgimtar e ty, Zoti Inshallah u tash rujtë. veç i ma rahat. Vallaj, më ke pështu. E, Zotit këtuft. Na ju falenderoj, mërgimtar dashur që vazhdoni, vazhdoni, vazhdoni me gëzu këta njerëz këtu në Kosovë. Ju jena mirënjohës. Dhe inshallah gjithë të mira keni me gjetë te Zoti se ai nuk i humb asnjëherë. E na tash dojna me lon Lukën rahat, me pushu. Zoti i shpërbleftë. E tani inshallah jena në kontakt, qysh jena në kontakt gjithë, qysh Po, flasim. vallaj, qysh, Në emër të Zotit. qysh ja, na ke vizitu, na ke, na ke këqyrë fort, Zoti gjithmonë, Këto mirë e paske, qysh e kon atje, qysh je tash. a, Po, për me pa njerëz se ku ka jetu, e Denisi ju tregon pak, e na veç ju përshëndesim, edhe ja dërgojna. Zoti u shpërbleftë, Luke, e i rujt ka janë. Qëre, Da za qa drita, dhe i drita? qëre, nga vërë për të ga, Ah, nga vërë, që të drita, a? të e gjujt vrap me s'mi ardhë era. Ah, Dy lëvora pare gjujt ase era të një pimush të sobët. po, po, po. Kur të lahet ena, kur të lahet me shampon aty era normali vjen. Vrap gjuj, vrap në atje, vrap që ka. Po. Nuk e di. Ka zëmë të mund, cila ndodhë me të si ushqimet, kur të vi. O, që, që, Që to, a? Hajde. Qëre duke, po shumë duke nuk jam të i trajtë. Krejt këto janë fotografimet mjekit si asqarën vetit s'pja di, që? Këshër njani mos bën haj, këshër tjetër mos bën haj, këto di najlon. Për zorja këshër, me baski është, që të ja kom shti do qisi, se me baski. Shka ko me thonë, që të pje peja si qysh, të mi kanë falë, dikush i të Këtë, këtë e ki veç me lanë ushqimin, apo? Po, po, këtë s'ki ku maroj, jo, këqër, plate në tavolinë. E këqyrë me këtë dhomën tjetër? Po, edhe këto banja o kishe, që, që, krejt vish tesha, vish, që sur, mas dere do sur. Luke, Ku pastrohesh? Ha, Ku pastrohesh? me, që, me kori, qëre hoti, me kurit. me korit vëllaj, Qa to? që ti? E, Zotit një muftë. A dishti që po leo. Jo, po duke, në, nuk kom zor me rejt, mi pas kushtet e në nuk tam. Se kërkush, 70 vjetë me rejt veç që to sene që to dhe s'ki shka sheh. Mas dere do sot, Uj këtë nuk ka, a? ja, ja, s'është është e nreshnje, E nevoja tjera? që, që ti e kem një si WC, Jashtë dhe më thonë. jashtë, jashtë, jashtë vëllaj, jashtë, ju bëlluke, s'ka ku shkon ma mirë. Ku the po pi shpia kur, kur po bjen shi? Ma vëllaj as nuk e din qërë, krejt të lara lara qërë, të si ka pi krejt lara lara ka ba. Sa ka lyqika, si e mësti ndanata e një moj, e lyti, kur erdhëm si mua një dy net, s'kishe shka me pa. Me sëngjera, me, me këtë gejën, Vëllai, nuk po dija shka me thonë ma tepër. Këto djali kunatit e pa televizorin shkon, se kjo tipi mosim, kur në kanë atëherë, 16 vjet i ka, që to me nxeku më blenë, që shtë më falshin. Dikush dishka, dikush dishka, pi më punu s'po lan, djali kunatit që to. Ku pe qetë, thash që të në shkon, vëllai, që të përjashta e kom shkomin, që të në shkon. E marrën që si faru, vetëm që so si shet, mi ka pru qëta tavolinën edhe qatë tavolinën tjetër. Krejt. Që të flan? Qeto, qeto, ku me fjet? Atje ku po lampë do të krejt mi mlu ato si hanë, ani të një mi qitë kojtë.